professor fillim ishtë ju përgëzoj për këtë ekspozitë skulpturave, vërtet disa skulptura që rralli kemi parë. A kështë mujt fillim ishtë më nga bo një prezentim të punës edhe teknikës që e keni përdorë në këto skulptura? Po, faleminderit të cilën më përkrahet në këtë eveliment të rëndësishëm këtu në Ferrand. Kjo ekspozit vjen pas ekspozitës të cilën e kisha ujnë e kaluar në Prishtinë, në muzeun e Kosovës. Të me thanë, vetë kolegu Refki Galopeni mëftoj që këtë ekspozit të abartim edhe në Ferrand, që e pranova me kënaqësi dhe sot është publikuar ose është shpalosur këtu para publikut të Ferrandës. A disa skulptura që ndështë arralli shofim tek artistë, në përgjithësi skulpturave në trojet shqiptare. Na flisni pak më shumë për teknikën e përdorimit, me çfarë përdorni, sa ju marrin kohë për gatitja e një skulpture edhe për punën tuaj. Me qenë se materialet të cilët i shfrytëzoju për realizimin e skulpturës është hekuri materiali kryesor, është një metal të cilën në të kaluarën është përdorur mjaft, domethënë që në parahistori, në Iliri e kështu me radhë. Pasta staj hekurit që tjetë pak ma i kapshëm ose pak më ngrit vlerën artistike më tepër, e shëshloj edhe me granitin, mërmerin e bardh dhe materialet qera, që do qofte edhe druri, në me thangë bëj gërshetimin e këtyre materiale për ngrit vlerën artistike të vetë të veprës të cilën e kryoj. Është karakteristikë se unë më stepër mi jam bazuar në mitologi, sidomos mitologi e kumtarë është më prezente, të cilën dhe me thanë i realizoj në frymën, duke u bazuar në kalurën historike, trashëgimin kulturore, dhe me thanë e kalurën historike që e përmenda, me shtynë që bëjë realizimin dhe këtë vepër në këtë tematikë. Dhe me thanë, nga këto vepërët të cilët i kemi këtu të prezentuara, në prapavige ja kemi valtarin, e kemi djelin si simbol që nga Iliria kështu me radhë, në anën tjetër e kemi veprën e Dardanës, në këtu kemi veprën e cilat quhet Rekanësja, unë vinë nga Malësia, Kurapi Malësia Rekës, është një territor me një pasuri mjaft madhe të folklorit, filigranis dhe krimtaris tjera artistike, drukdhendjes, gurgdhendjes e kështu me radhë, dhe kjo me ka shtyrë që edhe unë të përdori materialet e njerëzve ose të parëtve të mi, të cilët i kanë përdorur për nevojat të ndryshme në ndërtimtari ose në zejtari, unë mi këto materiali i kam aplikuar, do e thanë, në veprën time artistike. Një mendim tonë, sa po vlerësohet artin përgjithësi, skulptura në përgjithësi, në këtë kohë cilën pajtojmë? Po, mund të themi se shumë pak vlerësohet arti, jo vetëm skulptura, po edhe degë tjera, të artit figurativ, si që është edhe piktura, grafika dhe fushat tjera, dhe me thanë, është problematike që artisti edhe të mbi jetoje nga këto, mirë po me qenë se ne, si të them, e kemi si obligim që të vazhdojmë si profesionalist në këtë lëmi apo në këtë fush, dhe ja kështu mundomi që të kryojmë. Dhe këto vepra janë si rezultati i asaj të cilën ne mundomi vetë më stepërmi se sa njerëzit të cilën na ofrojnë ministria ose fushat tjera të politikës. E kjartë. Një pytje të fundit dhe kisha, qëfar dhe ndodhë me këto skulptura përveç ekspozimit? A i përdojnë edhe për shqitje ose për ata që janë të interesu? Po, qërë vepra të artistëve figurativë, shqitën, më thanë, përveç që mund shqitën me këtë dimenzion, skulptura është e mirë që këto t'i quaj bocet ose këto vepra të vogla ose skulptura galerike që i quajmë, këto mund të rritën, smadhohen, mund të vendosen në përsheshe, në për unaza, rotonda që themë ose në vendet tjera, për pasurimin ose për dëkorin në ambienteve të ndryshme të parqe ose sheshe dhe shumë e rafë. Në me thanë, kjo është edhe, si të temë, mënyra që si duhet që të shfrytëzohet skulptura në tepër. E kjartë. Profesor, unë ju falenderoj edhe njëherë. Falenderit e juve. Edhe urime për këtë ekspozit. Punë të mbarë e shëndet. Falenderit e juve që në shëshruat në hapjen e kësaj ekspozite cila është sot e hapur në Ferrand.
dhe me siguri do tjetë një dy javë hapur minimumi, në qoftë se ka kërkesë nga publiku, mund të zgjasë edhe më tepër. Ju faleminderit edhe juve edhe